Gjatësia 8 metra. Ariel? Shqetësuese dhe do të kuptojmë që për komunitetin, sepse do të kuptojmë që tashi ne kemi shtyr urbanizmi dhe globalizmi mbi gjitha, ka shtyr qendrat urbane drejt pyjeve. Dhe nëse ne në Shqipëri kemi këto konfliktet me botën tonë të egër, po që nuk ka që ne kemi në Përgën, që është goxha më fatale se sa një edhe njihet edhe në Përgë është elmuse, nuk ka nevojë të jetë shumë e madhe. Erë dëmin duhet ta bësh madh. Po. Po, është kjo. Edhe pika pika, po. Vetëm se kjo pika pika është nuk është ajo fikst më elmuse, është një gjë më pak. Ndoshta janë afruar, mos ndoshta janë afruar edhe sepse nuk të, domethën trëmbet nga ty. Trëmbet nga njeriu anakonda. Një anakond normalisht tremend, po nuk është një reagim që presim ne, domun nuk është reagimi një gjitari. Një gjarpri kur moment. Nuk të kafshon anakonda. Do të sulmoj. Po jo çdo sulm, jo çdo sulm i gjarprit, është sulm për të kafshuar, është sulm për të larguar. Sepse ajo e din që në momentin që mblidhet edhe fillon edhe të sulet me kokë, po nuk ka një bosht. Nuk mund ta them këtë sepse e kaloj përditshmërinë time duke ushqyer kështu. Nuk ka që ka një pikë goditje. E kupton, e godet vetëm që shkoj para që ta bëj. Shumica e kazhe në botë e egër kanë këtë sensin që të bëhem më i madh se ç'jam, okay. Se po të bëhem më i madh, jam më i tmerrshëm. Dhe e bëjnë këtë gjë duke zënë hapësirë kuadratike, e kanë më të lehtë. Po, ndryshe është një boll shtëpie, ndryshe është një anakonda 500 kg. Cila ka qenë, cili ka qenë gjarpri më i madh që ke vizituar? E Titulthia, që është një piton, piton rekjus, nga pitonon 18 në Kopës Zoologjik të Faunës së Madridit. Duhet të ketë qenë të 5 metra. Pra ne thash e ke vizituar pra, ke qenë si veterinar. Po, nuk po gjeja dot një video, okay. Se nga që është si i para tre. Si eksperiencë? Jo, me titulin kemi shpenzuar goxha kohë sepse ishte bërë një gabim duke qenë që shumica e njerëzve që punojnë pra nesh janë zakonisht njerëz cilët edhe merren me këtë punë, kishin një mbashtues pitonësh, i cili kishte bërë të njëjtat rroba në hapësirën e tij private duke mbashtuar piton të tjerë dhe në kopësht, dhe kjo kishte nuhatur një mashkull dhe kishte 2 vjet që nuk hante. Kështu që e bën me intubim gjithë ngrënien, sepse duhet kuptoj që ishte një gjarpër i cili ka një vlerë maramënd se jo vetëm financiare, por edhe vlerë për kopshtin. Do është një gjarpër i cili është 5 metra, hajde të gjesh një piton tjetër, të arrisësh 5 metra. Kuptoj që ishte diku te 25-30 vjeçë, që do të kalojnë 15 vjet tjera që të arrisin atë. Po nuk hante. Edhe ne intubonim një herë në muaj me sond. Dhe kur nisi dashuria jote për gjarprin dhe sot nuk na ke ardhur vetëm në studio, na prezanton pak edhe me një nga miqtë tu, një nga miqtë tu. Miqtë mi. Dashuria lind nga puna. Dashuria lind nga puna ka diku te diçka te rreth 10 vitesh që merre me gjarprin sepse në momentin që fillova të merrem me kafshët egzotike, normal kisha një njohuri më shumë nga ana bibliografisë për to, dhe më erdhën klientët e parë. Dhe isha kështu, okay, kjo duket okay, mund ta bëj këtë gjë, le ta fillojmë. Pastaj disa miqtë mi të huaj nga ato që se gjarpër të kesh një gjarpër, ato që kanë, se ka njerëz që kanë, e kuptojnë që bëhet si këto koleksionet. Do të thonë, "Oh, okay, dua edhe këtë lloj, sepse unë se kam nuk kam këtë."